Pak ditë pas përfundimit të zgjedhjeve të përkohshme parlamentare dhe konfirmimit të rezultateve nga ky proces, qeverisja lokale e Ferizajt shpreson që të krijohet një stabilitet politik pasi që mandati qeverisës komunal po sfidohet nga ndrrimi i shpeshtë i qeverive për 4 vite sa zgjat mandati i qeverisë lokale. Kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu ka deklaruar se shpreson në krijimin e një strukture të qëndrueshme qeveritare, me që shumë projekte në nivel lokal varen edhe nga efikasiteti dhe bashkëpunimi që mund të gjendet me qeverisje në nivelin qëndror. Po, ajo që duhet të ruar në ratë të parë është ajo që ka ndodhur në ditën e zgjedhjeve për kulturën e lartë dhe për atë që kanë manifestuar gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, këtë rast për qytetarët e Ferizajt, dhe që kanë dhënë verdiktin e tyre, i cili është i respektueshëm dhe me këtë rast të njerë uroj për fitoren e lëvizjes së vetëdorësi edhe në Ferizaj, po edhe në rang të Republikës. Ajo që ka munguar Kosovës dhe që dëshiroj të prodhohet si rezultat i 14 shkurtit është krijimi i një qeverisje stabile, sepse ne tashmë si kryetarët komunave po kemi mandat 4 vjeçar, po gjatë këtij mandati 4 vjeçar ne po i kalojmë 4 qeveri. Domthonjë gjëja e parë që duhet ndodh me Republikën e Kosovës është që të kemi qeverisje stabile me mandat të qartë politik ku përmbushet agjenda dhe aspekti programuar dhe vizionet e një partije politike që e fiton garë në këtë rast televizjes së vetëvendosje. Dëmonë e mira, po gjithë kryetarët e komunave, 38 kryetarëve të komunave është kemi qeverisje stabile, pavarësisht që ne më vonë do të kemi edhe zgjedhjet lokale, por ajo që i ka munguar kryetarëve të komunave ka qenë mungesa e qeverive stabile. Para mendoje tash për një projekt apo po, çfarë do që ne kemi pasur si kërkesa, është dashur që të ndërkojmë adresat vazhdueshëm nga 3 ministra, apo 3 zëvendës kryeministra, apo 3 kryeministra. Prandaj, më e mira që ka mundur të ndodhë është që të prodhohet pra një qeverisje stabile, që ne, si kryetarë komunash, po edhe në përgjithësi edhe adresat tjera të institucioneve të kemi adresat të qartë politike, e cila e merë përgjithësin për qeverisur vendën dhe për të quar për para agendat të cilat janë pjesë e tavolinës të qeverisash. Me gjithë ndërrimin e shpeshtë të qeverive në Kosovë, kryetari Aliu tregon se nuk ka pasur ndonjë problem të theksuar me realizim të projekteve kapitale, por është sfiduese që të krijohen e të rikonfirmohen mbështetjet buxhetore duke pasur parasysh edhe situatën me pandeminë. Kryetari Aliu shpreh bindjen e plot se do të gjej bashkëpunimin e duhur edhe me qeverinë e re e cila do të formohet së shpejti. Unë si kryetari komunës nuk kam pasur asnjë telashe, në fakt unë sapo dash një lloj përgjigjeje sepse si kryetari komunash kemi provuar qeverisë me parti të ndryshme. Në një kohë kemi pasur edhe qeverinë Kurti, pastaj kemi pasur qeverinë Hoti, para këtyre dy qeverive kemi pasur edhe qeverinë Haradinaj. Me të trija këto qeveri, unë si kryetari i komunës kam bashkëpunuar shkëlqyeshëm dhe siç e dini ju, unë kam përfituar projektin nga më të ndryshmet nga të trija qeverit, dhe unë po besoj se edhe nga qeveria Kurti 2, kudo që ajo të bëhet, unë pas që të kemë mbështetjen si kryetari i komunës së Ferizajt, sepse kryetari i komunës së Ferizajt paraqet interesin e gjithë qytetarëve të saj. E aq më tepër që ne kemi qenë të përkushtuar dhe të angazhuar vazhdueshëm që të dorëzojmë projekte të caktuara në cilën do qeveri, pavarësisht emrit të kryeministit të cili ka qenë, ne kemi dorëzuar projekte dhe kemi qenë përfitues të këtyre projekteve. Të njëjtën gjë do e bëjmë sërish edhe në qeverinë e ardhshme, ku ekipi im, qeverisja ime lokale, do të dorëzoj projektet të cilat i shohim që janë me interes për të realizuar në komunën e Ferizajt. Sigurisht se nuk është lehtë nga të kemi mbështetjen për gjitha këto projekte, aq më tepër kur jemi në situatë të pandemisë dhe kemi një lloj rikuperimi buxhetuar, sepse dinë që tashmë viti 2021 është viti ku më shumë do të ketë ndikime buxhetuar dhe tashmë kemi edhe shkurtime buxhetuar si rezultat i efekteve pandemisë, por ajo që është pjesë e punës tonë e kemi bërë dhe do e bëjmë me cilën do qeveri, sepse ne përfaqësojmë interesin e qytetarëve e aq më tepër jemi duke bërë atë që për Ferizaj nuk ka qenë asnjëherë, një ekspansion e zhvillimit, një dinamik, një transformim i madh i Ferizajt me projektet që jemi duke zhvilluar, dhe unë po besoj që është në interesin edhe të qeverisë së Republikës së Kosovës, qeverisë së ardhshme, por edhe gjithsesi të qeverisë tonë që këto projekte të vazhdojnë, sepse Ferizaj meriton në mbështetjen për faktin se është kontribus shumë i madh në arkën e shtetit, dhe unë po besoj se çdo mos përgjigje apo çdo refuzim që bëhet për projekte të shtetit të Ferizajt është refuzim për qytetarët e komunës së Ferizajt, dhe unë po besoj se cila do qeveri e vëmendshme dhe e përgjeshme nuk mund dhe nuk duhet ta bëjë një injorim të kërkesave të kryetarit të komunës, i cili i përfaqëson këta qytetarë dhe këto projekte të cilat
janë me interes të veçantë për të zhvilluar për krizën dhe që të mundësojnë atë transformim që ne kemi nisur. Gjithsesi se ne kemi shumë projekte të tjera të kësaj ideje, sepse tashmë ne kemi shpalosur një vizion që ka munguar për krizën dhe ky vizion duhet të përmbushet dhe nuk mund të përmbushet në këtë mandat, por duhet të vazhdohet mandatet dhe duhet vazhdojnë projekte të cilat ne i kemi paraqitë, sepse nuk dia do të mund të dikush t'ia marrë këtë dorën projekteve të cilat ne kemi nisur dhe të cilat dëshirojmë të zhvillojmë. Viti 2021 do tjetë vit zgjedhor edhe për arsye se do të mbahen në vjesht zgjedhjet lokale. Kryetari i komunës Ferizajt thot se ende ka kohë të mendohet për organizimin e tyre. Por si pas ti, qytetarët kosovar tashmë janë vetëdijsuar që të dallojnë mbështetjen e tyre për qeverisjet lokale dhe ato qendrore. Unë po besoj se ka kohë pas zgjedhjet lokale, po si të që të jetë, pasi që ju bëtë pytin, unë do të përgjigjem me atë që shkon, ka qenë përgjigje në vitin 2017. Ka qenë një të situatë, edhe atëherë kanë ekzistuar zgjedhjet në qershor, bile në një hak kohore dhe më të ngushtë se ky që është sot, dhe ka pasë një epilog tjetër në zgjedhjet e qershorit të vitit të 2017, por epilogu i tetorit dhe nëntorit ka qenë tjetër. Pra, qytetari tashmë është i përgjegjshëm në votën e tij, e matë shumë votën e tij, sepse nuk është e lehtë për të krijuar një besim qytetar, po një lider, po një kryetar komune, i cili do të udhëheqë një mandat 4 vjeçar me shtetin e tij, prandaj tashmë qytetarët e Ferizajt, po edhe gjithandaj Republikës Kosovës, se çdo herë se kanë qenë zgjedhjet lokale kanë ndarë mendje më ndryshe se sa në zgjedhjet nacionale, sepse të zgjedhësh një kryetar komunës një përgjegjësi e veçantë dhe ka shik soi përgjegjësi e qytetarëve të Ferizajt kanë ditur gjithmonë të rreshtohen drejt dhe mbar për të zgjedhur kryetarin e tyre i cili përfaqëson më së miri interesat e tyre. Komuna e Ferizajt aktualisht ka një numër të konsiderueshëm të projekteve të cilat janë bashkëfinancim në mes të komunës dhe ministrive të ndryshme, të cilat pritet të përfundojnë me sukses me përmirësimin edhe të kushteve atmosferike.